Dy javë pas vendimit të gjykatës kushtetuese se Sebahate Morinës si e shkelur e drejta për jetë. Organizata për të drejtat e grave kërkuan shkarkimin e personave përgjegjës për rasin. Vendimi e thot qartë që shteti ja mohoi Sebahatës të drejtën për jetë. Ndërkohë, nuk ka asnjë dorëheqje e lënë me shkarkim të personave përgjegjës. Kritika për mosbatimin e vendimit të gjykatës më të lartë në vend pati edhe rrjeti i grave. Kërkesa jonë është shumë e qartë nga kryeprokurori i shtetit që menjëherë të zhvilloi procedura disiplinore për shkarkimin e kryeprokurorit të prokurorisë themelore në Prishtinë zoti Kujtim Unishi, dhe për të gjitha shkeljet e rastit të sendierës tashmë Sebahate Morinës. Ndërkaq, zyra e kryeprokurorit të shtetit në një njoftim për medias sqaroi se pas vendimit të gjykatës kushtetuese lidhur me rastin e të ndjerës Morina, autoriteti kompetent ka iniciuar procedurën disiplinore ndaj prokurorit të këtij rasti. Dorheqjen e kryeprokurorit të prokurorisë themelore të Prishtinës Kujtim Unishi dhe prokurorit të rasit e kërkoi edhe Instituti i Kosovës për Drejtësi, iniciuesi i rastit në kushtetuese. Sebahate Morina, 42 vjeqe, u vran nga ish bashkëshorti Lulzim Sopi në mars të 2021.